Natalia Apostolova e dëgjoj me vëmendje Kadri Veselin kur i shkoj në zyre për takim. E para bashkimit evropian në Kosovë është në zyren e krye parlamentarit 24 orë para se që parlamenti të mbaj mbledhje të jashtëzakonshme. Seansa ka vetëm një pikë të rendit e ditës se që është ligji për marveshën e vijës kufitare me Malin e Zi. Kur doli në konferencë, Apostolova ngriti alarmin e tha se mërkura është ditë vendimtare për të ardhmen e vendit ku ajo shërben. This is a must. Kjo është një domosdoshmëri. Ratifikimi i vijës kufitare Kosovë-Mali i Zi do të jetë hap vendimtar në rrugën për liberalizimin e vizave. Diplomatia bullgare po anse edhe vizita së mërkurës e delegacionit të lartë të BE-s në Kosovë, i drejtuar nga kryetari i Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker, tregon se Brukseli rikonfirmon të ardhmen evropiane të kosovarëve. Ligjvënësit nesër duhet të mendojnë për qytetarët dhe rinin e Kosovës. Heqja vizave hap perspektivë për bizneset, studentët, hapjen e vendeve të punës dhe zhvillimit më të fortë ekonomik. Në një linë me mysafirën ishte edhe Niko Qiri që është i bindur se me 28 shkurt merë fund pozitivisht që është jama enzit politike e viteve të fundit. Kosova dhe qytetarët e vetë ka nevoj për një lajmë të mirë, presin një lajmë të mirë dhe ne do të asilim këtë lajmë të mirë nesër. Këtu Veseli i akuzoj ata që mund të kemë vot kundër ratifikimit të kufirit me Malin e Zi. Kush është? Me zvoglu influencën e Rusis, kush është me përcu prezencën e përëndimit, Shëbas dhe Bashkimit Evropian e beton nesër. Por përkundër krejt porosive të qarta, e para BE-s në Kosovë heshti kuru pyet për listën serbe dhe mundësin që ata të votojnë ujdin e demarkacionit. Did you talk with the Serbians? Are they going to vote tomorrow?